Partia Demokratike i bëri thirrje SPAK që të veprojë më njëherë ndaj gazetarit dhe botuesit të Baton Agjiu, i cili mbrëmjen e së hënës në një studio televizive e kërcënoi antarin e kryesisë së Selis Blu Belind Kılıçin, pasi ky i fundit i bëri me dje pagesat që media Albania Post ka marrë nga inceneratori i Tiranës. Gazetari inceneratorëve kërcënoi antarin e kryesisë Partisë Demokratike Tashetutje Ruju. Partia Demokratike i bën thirrje SPAK të regjistrojë dhe të ndërmarrë veprime konkrete për këtë kërcënim publik ndaj Belind Kılıçit. Batoni është vetëm njëri nga mashat mediatike të inceneratorëve dhe vetëm njëri nga altoparlantët e SPAK. Ka të tjerë që e bëjnë vullnetarisht zëdhënësin apo zëdhënësen e SPAK, vetëm e vetëm që dumani dhe kraja të mos i ngasin për bisedat apo pagesat që kanë marrë nga kapot e botës së krimit, apo të mos hetohen për skemat e rreshme të kërcënimit të vetë përgatitura për qëllime përfitimi personal. Antari kryesisë së Partisë Demokratike Gent Strazimiri publikoi dokumentet që vërtetojnë se media e Baton Haxhiut ka përfituar 8 pagesa nga inceneratori i Tiranës, i cili nuk ekziston si objekt. E vërteta është se Media Albanian Post në pronësi të tij dhe me sponsor kryesor pronarin me 40% të inceneratorit të Tiranës, Blerim Hoxha, ka përfituar 8 pagesa nga datat 17 mars deri në 14 tetor 2021. Ky vërtetim bankar dëshmon se portali i Batonit ka përfituar para nga inceneratori si shpërblim për propagandën në favor të Ramës dhe Veliajt dhe për heshtjen për vjedhjen skandaloze që u bëhet taksipaguesve shqiptar me aferën e inceneratorëve. Strazimiri deklaroi se shërbëtorët e qeverisë do të rrëzohen bashkë me sistemin e helmimit publik dhe zhvatjes së pronës publike, që kanë ngritur Rama dhe Veliaj.